sto informata ku... Po mu ka thun dikur që aja është single, o t'u pranu aplikime. Unë edhe kërë... Pa t'ka dhe vonë që nuk informu na pe burim më sigurta. Po jo dhe, se prish është një stane, tha që ma, e merë ti informacione tua. Djol tezës, a i shka s'po fëllke? A i t'ju anis t'ju shru ketë dhe t'ju e thonë, unë e kam dafina zëgjirin femën, ju më si shru një kërkush, kush do që do me full me ta, në t'full me mu maspori, dafina ka thonë një majë njëri. A kur t'a këqështë, shka e ko profesionë? Ja, vish pak, s'ka nevoj me thonë që është majë miri, për diri sa maspori është DJ jam. So, është DJ më i miri, nëmër një. Ju këngëtar, s'keni DJ-a, keni sintosha.